Përshëndetje. E dini, ndonjëherë mjafton vetëm një fjali dhe hapet një debat i tërë. E po sot do të analizojmë pikërisht një propozim të tillë, një ide që vjen direkt nga materiali i burimor që kemi përpara. Propozimi për t'i ngritur një monument presidentit Trump në Prishtinë. Pra, le të shohim bashkë se çfarë qëndron realisht pas kësaj thirrje kaq të veçantë. Okej, le t'i hyjmë menjëherë temës. Këtu kemi një propozim vërtet të veçantë dhe gjithë kjo analizë e gjitha do të përqendrohet vetëm tek një deklaratë vetme. Do ta zbërthejmë atë për të parë se çfarë fshin në thelb dhe pse në fund të fundit ka rëndësi. Dhe këtu ja ku e kemi pyetjen kryesore që del natyrshëm. Një monument për Trump në Prishtinë? Dhe ta kemi të qartë, kjo nuk është një hamendje apo një ide e hedhur kot. Jo, është një propozim konkret i marrë drejt për drejt nga teksti që po analizojmë sot. Mirë, atëherë, që të kuptojmë si duhet kontekstin dhe le të themi peshën e vërtet të këtyre fjalëve, duhet patjetër të shohim deklaratën e plotë. Pra, çfarë thot saktësisht burimi, fjalë për fjalë. Dhe ja ku e kemi citatin, thot kështu: si shenjë mirënjohjeje për rolin vendimtar në parandalimin e një sulmi ushtarak serb ndaj Kosovës dhe për shpëtimin e mijëra jetëve, Prishtina duhet i ndërtojë një përmendore presidentit Trump. Autori është Liz Bukuroca. Pa diskutim janë fjalë me një peshë vërtet të madhe. Mirë, tani le të fillojmë dhe t'i zbërthejmë elementet kryesore të këtij arsyetimi. Pra, pyetja është: cila është logjika që ofrohet për një ide kaq të fortë? Tani do të shohim pikërisht justifikimet specifike, arsyet që jepen brenda vetë deklaratës për të mbështetur këtë propozim. Pra, përse ky propozim? Le t'i marrim me radhë arsyet, pjesë ashtu siç paraqiten, për të kuptuar saktësisht rrjedhën e këtij argumenti. E para, gjithçka fillon këtu, si shenjë mirënjohjeje. Pra, motivi kryesor i deklaruar është mirënjohja. Propozimi nuk paraqitet si një lëvizje politike, por si një akt i pastër falënderimi. Ky është themeli mbi të cilin ndërtohet i gjithë argumenti. Mirë, por mirënjohje për çfarë saktësisht? Teksti e bën të qartë, e lidh këtë drejt për drejt me parandalimin e një sulmi. Ja, këtu, arsyeja zhvendoset nga diçka e përgjithshme në një pretendim për një ndërhyrje shumë specifike që ka të bëjë me sigurinë. Dhe së fundi, arrim tek pretendimi më i fuqishëm i të gjithë deklaratës, që ky veprim parandalues, sipas tekstit, ka sjellë si rezultat të drejt për drejt shpëtimin e mijëra jetëve. Kjo është pasoja, le të themi, dramatike, që përdoret për të justifikuar plotësisht idenë e monumentit. Në rregull, tani që i kemi parë të gjitha pjesët veç e veç, le t'i bashkojmë ato. Ti përmbledhim elementet për të parë pamjen e plot. Pra, cila është pika kryesore që del nga e gjithë kjo deklaratë? Pra, le ta zbërthejmë fare thjesht. Propozuesi Liz Bukuroca, veprimi i propozuar, ndërtimi një përmendoreje, subjekti presidenti Trump, vendndodhja Prishtina dhe arsyeja e deklaruar një zinxhir i tërë, mirënjohje, e cila vjen për parandalimin e një sulmi ushtarak serb dhe kjo, sipas deklaratës, çojë në shpëtimin e jetëve. Kjo është në thelb e gjithë struktura e propozimit. Pra, e gjithë kjo na lë me një pyetje përfundimtare për të reflektuar. Por ti vetë fjalëve, çfarë tregon në të vërtetë një thirrje e tillë për një monument? A është një simbol i pastër mirënjohjeje, një deklaratë e mirëfillt politike, apo ndoshta diçka krejt tjetër? Kjo sigurisht mbetet për t'u menduar. Faleminderit.